Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem katan İza kuddime el aşa ve uqimet salatul maghribi fela te'acelu an aşaikum nëse ju ofrohet ushqimi dhe ndërkohë thirret ikameti për namazin e akşamit mos u ngutni të falni namazin edhe të lini ushqimin por hani ushqimin pastaj falni namazin e akşamit. Thuhet se Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu an ndonjëherë ishte duke ngrënë ushqimin e darkës dhe në xhami falë namazin e akşamit. Nuk shkonte për të falë namazin derisa mbaronte ushqimin. Pastaj shkonte dhe falte namazin. Pse e bënte këtë veprim? Që kur çohej për të falë namaz të mos e kishte mendjen tek ushqimi. Të ishte krejtësisht i përkushtuar në namaz. Kështu që në qovë se ke për para ushqimin dhe për shembul me ndonë se mund të humbësh namazin me gjemat nëse nuk do të shpejtash nëse do të hash ushqimin më mirë ha ushqimin ose ha ajsa shuan urin dhe nuk e mban mendjen tek ushqimin dhe pastaj shko dhe fale namazin. Edhe në qovë se kjo bënd që të mos e kapësh namazin me gjema, s'ka problem. Më rëndësisht, ky është një rast që përjashtohet. Qovë se je urritu, ushqimin e ke përpara, atëherë më mirë filloj me ushqimin, se sa qkosh në namaz, qovë se namaz me gjema të cilin e ke detyrë, dhe të mbash mendjen tek ushqimin. Pra ky është një rast që përjashtohet.